Benjamini dhe është çështja orësh, ditësh që baba ju zoti Afrim të bëjë të mundur edhe takimin e shumë pritur me të. Ka marr malli besoj apo jo? Jo, ato normal se edhe për Indrin sa e mori vesh dje që do festa, ku do rrinë ai e kur shkojmë ne apo me shku me taku. Është normal, do shkojmë se jo. Zoti Afrim, në një lidhje të drejtë për drejtë Skype, unë në fakt kam edhe gjyshrit e Albinit nga Gjermania, do doja t'i pyesja ata për Benjaminin, por njëkohësisht nuk e di në qoftë mundet të realizohet edhe ky takim virtual midis Albinit dhe atyre. Si me ndonë? Nuk më prish punë fare, po Albini nuk e një fare, edhe nuk kam dëshirë atë mos një pa. Se ato që i kanë bo ata nuk, që kanë folë keshë, më të pari. Edhe me anë të vajzat, se kanë bo ato me vajzat, nuk më prish punë pare, edhe se delë nga të rrë, atë të kanë pare. Janë gjyshër, nesër pas nesër do bësh edhe vetë gjyshë, dhjetë që nipi dhe mbesa janë mjalti, të lutem, të paktën ata të mundsojnë që mbas kaq shumë kohësh të shikojnë dhe mund të komunikojnë virtualisht, se nuk e realizojmë dot takimin fizik të Albinit me gjyshrit. Atëherë lidhem e kam regjia zotin Ymer drejt për drejt nga Gjermania. Atëherë presim pak çaste sapo kjo lidhje të bëhet gati, do të pyesim zotin Ymer në lidhje me Benjaminin, me nipin më të vogël, por pse jo edhe Albinit të shikoj gjyshrit, të ketë një mundësi komunikimi me ta. Po realizojmë për herë të parë, sepse që nga momenti që Albini është rikthyer nga Siria, drejt Italisë dhe është bashkuar me familjen e tij, ai nuk ka pasur një komunikim me gjyshrit. Unë shpresoj ta realizoj këtë takim ditën e sotme me zotin Ymer dhe Albinit. Atëherë, zoti Ymer, më dëgjon? Po, të dëgjoj. Atëherë nuk e di në qoftë se kam portretin e zotit Ymer, jemi drejt për drejt me Afrimin dhe me Albinin. Hapeni pa kamerën të lutem, që mund të realizojmë këtë takim virtual, të shumë pritur nga ju, zotit Ymer. Po. Pjesa e teknologjisë na pengon pak. Është një moshë të caktuar pra zotit Ymer. Shpresoj të hapi kamerën për të mirën e ti, të shikoj Albinin, Albinin të shikoj gjyshrit. Po. Tani të shikojmë. Ja arritëm qëllimit. Zoti Ymer, përshëndetje nga Tirana. Përshëndetje. Jemi drejt për drejt edhe me Italin, me zotin Afrim, por njëkohësisht edhe me Nipin. Po, me Albinin. Faleminderit. Ka marr malli besoj apo jo? Sigurisht po. Sa kohë ke pa e parë? Po. Tashi i mush 6 vjet. 6 vite pa e parë, sa ka ndryshuar Albini? Ka ndryshuar shumë edhe kompletin që e shoh. Si të duket? Mashallah. Mashallah, djali që na ka rëmbyer zemra të gjithve, apo jo? Krenar besoj për të gjithë. Nuk bëhet fjalë. Ditën e sotme na mbrin edhe lajmi i mirë i arritjes së Benjaminit në Shqipëri. Sigurisht që edhe kjo është një kënaqësi e madhe. Pak më përpara ne kishim zotin Bedri Elezi, drejtori i Institutit të Marrëdhënieve Ndërkombëtare në Kosovë, i cili na deklaroi që edhe ju po bëni përpjekjet tuaja për të marrë aty ku jetoni në Gjermani Benjaminin, apo jo? Po, do mendohemi që të arrim këtë qëllim. Megjithatë lajm të mirë kemi edhe për vajzën tuaj që mund të ketë mbijetuar, edhe pse i pa konfirmuar. Po, priti gjithmonë me shpresë se jeton. Me shpresë se jeton. Albin, mund t'i flasim pak gjyshit? Sigurisht. Do t'i flasim pak gjyshit? Përshëndetje gjyshit. Albin, që t'ka gjyshja? Albin, si t'u bërë gjyshit? A i mirë? Mirë, mirë. Që e galon? E të falë. Mirë? E, është për t'arët kesë me thonë drejtë, parë të që kjo është një knasi, që ne mundësut për të taku, po, jetë a njërë t'ka gjyshësit. Dhe në këtë forë me erdi, po, që t'i bërë? Ajo që është borë nuk të erë. Dhe si e jo nërë që ne t'kemi komunikim. Do dëshiroje të kishe komunikime dhe me mbisa tuaja? Dhe
Dhe kjo gjë shumë edhe për një shtëpi për Albinin edhe për dy vajzat. Mu mes më realizohet ky takim jo për një gjë, po sa të kundo për kjo do ka qenë një dhimbje e madhe për tashmë, por ju falenderoj domosdoshmë për këtë dëryrë që bën. Pavarësisht se edhe më afrim në herë parë që po publikoj. Edhe ashtu. Edhe kjo që ne si do të jetë puna ta kemi urën e lidhjes. Patjetër, ky është një mesazh që na afrim. Po. Fëmijët mos rrin vetëm të njohësh njërin krah. Ta njohësh edhe krahun tjetër. Ajo që është po, është po, nuk thet. Ajo mori rrugë të keqe, atë. Kjo varet në këtë formë erdhi. Por financiera që ne kemi lidhje me këtë. Mund kemi i dasëm, i ftojmë, edhe me lejnë aty në vinë. Po të jetë puna për shemë të bëhet me gjithësi, po të bëhet me zemër, me shpirt. Ashtu si të tjenë njëri, ashtu të ketë komunikimin, urën e lidhje. Ne me afrimi asë jemi vra, asë jemi pre. Kjo nëllë u bëhet, kjo, nuk është gjë e mirë, shumë gjë e keqe. Kjo nëllë, ne të që ndollit, të të ndollit, me dashi pa dashi. Po ma njëzit, kjo një me një tjetë, kjo një lidhje, kjo është kënësia. Shumë e ndoj unë. E vërtet dhe shumë e sakt, apo jo zdo t'i afrim? Po, jo, ajo, ne i kemi pas lidhje deri atë dit kër Albinim ka thonë që une gjyshi nga ka një mu, ka thru lek, e ka ditë të ku jemi, e une s'kom ditë. A mund të t'i edhim brapa krave gjithë shka? Çfarë ndodhi, e thotë zotë i merë? Ato nuk i takojnë, nuk janë për aprimin ato fjallë që ditën, dhe aprimi ju ka një mu, aprimi ju ka të më folë gjithmonë me ju, të më pas 5 vjetë kontakt me ty, të e që kom të kurë të i të kom lejmëru, edhe nuk bën ato me mra mu ma shkash. Dhe kështu i bjen ju e keni një mund ju e keni prapot Albinin ju, dhe une potëm një mëjshet juve, dhe ishte dhe gota juve heret, jo tani kur e Albini, po do dike 2016 do ishte këtu. Po ajo ishte gabimi im që ju lajmësha juve që po i ki të ri. Dhe jo, ato shumë, dhe une shpijat, ku ka jetu Albinin në Siri, une shpijat i kom gjithë. Gjithë mua, tate shpije që kanë mru Albini, të tata ti kom gjithë, po e kom gjithë shpinë bësh, të ti e ke lajmru vajtën tate të shqipse e të arda primi. E kështu nuk me mangër ma krashë. Gabimi im është tajë që unë të kom lajmru ty, që unë të ponisën për Siri. Kjo është e vërteta, kjo është e vërteta e... Në gjithë e si... E thonë nga Albini, thonë nga edhe gjitha... Kemi Albinin prezent dhe nuk do dëshiroja të azjasnim këtë konflikt, por t'i shuanim ditën e sotme. Nuk kam kënajsi që mbash 6 vitër, zotë ju merë, po shikon Albini po flet me gjyshin. Zotë ju merë. Ju keni informacione në lidhje me vajzën dhe kur ka qënë komunikimi fundit me të? Me vajzën? E nda të fillim morë kina pasë, dhe dhe mësës kina pasë morë. Ta shi, është i gjoshu, deshe me ceki që këtë problemin e afrimit që ta. Në prezent së Albinit nuk dua të bërë një emision tjetër me konfliktet tuaja. Kam Albinin aty, e rëndësishme është takimi Albinit, edhe pse virtual. Zotë i merë, me përqimin tuaj unë kryoj një emision tjetër për që shuar të gjithë keq kuptimet tuaja. Por jo në sytë Albinit, të lutëm. Rëndësi ka që po takojme një për njërë, kjo shumë. Shumë rëndësishme, e? Dhe mua më bëjë qefi që më dhatë të dy familjet më dhatë këtë mundësi që më bazë 6 vite Albini të bëjë këtë takimi virtual. Albin, foli gjyshit. Po. Albin. Po, gjyshit. Kemi që. A e mje. Që e kalon. Mikela Mirës. Kërënita. A kemë të me politike për jo?
Por... A gente... Mirë. Falë, zonët, falë. Ndërkohë që ju vazhdoni këtë komunikim së bashku, unë lanço një hapësirë të shkurtër publicitare dhe rikthehemi njëherë në studio.